Ju keni jetuar edhe në Francë, e fam. Po, sa vite? 4 vite. 4 vite në Francë. Atje more pjesë në ndonjë konkurs? Po, mora një pjesë në një konkurs, që mosha më e madhe ishin 18 vjeç, ishin 44 veta dhe i pari dola unë. Fitova një laptop dhe biçikletë. Kujt sa e humbëm, çfarë kishe fituar? Fitova një laptop dhe biçikletë, 3850 euro dhe në Francë ngrita flamurin shqiptar. Ngrita dhe flamurin shqiptar. Çfarë ndjeve ti fakti që u ngrit flamuri shqiptar? Ndjeve krenar. Ndjeve krenar. Po motra ka marr pjesë në ndonjë konkurs aty? Ti ke marr pjesë, Debora? Në një konkurs apo jo? Po ti, Angelo, fakti që more pjesë te ky konkurs, ishin të gjitha të rritur, more ndonjë certifikat, çfarë vlere kishte e gjitha kjo? Çfarë të thanë për shembull anëtarët e jurisë? Kush ishin aty? Ishte drejtori i shkollës, drejtori i prefekturës më thanë që të babi me mamin të më linë në Francë. Për këtë arsye më lanë. Por nuk më lanë sepse babis mund të në linë të dotë në Francë, sepse i thye i zemra për ne, prandaj. O, zemra, i thye i zemra. I thye i zemra për juve. Po edhe ty, edhe juve do ju merte mali. Normalisht. Normalisht po të linë të babi. Aty, tani neve, mund të bëjmë një prof të vogël të thrasun një profesor, është nga Universiteti i Tiranës, a i punon të departamenti i gazetarisë, është dhe historian, dhe t'ju bëjt disa pyetje? Po, pranoj. Pranoni të dy? Mund t'i përgjigjesh edhe ti, edhe ti? Po, drejt. Të dy jeni në tek historia, tek geografia të mirë? Po, drejt. Në regull, neve do t'aftojmë atër në mënyrë që mos mendoj që unë i kam përgatitur pyetjet, lidhur me fëmijët, po fëtojmë Erald Kaprin. Ne t'i prezentuam pak si rase, para prakisht, që edhe ti t'ishe i përgatitur, besoj dhe gjove të prezentuam me këto rase, tani ti ke përgatitur disa pytje, që mund t'i bëjmë si një form testi, duke që nëse edhe mamaja dhe babaj, thonë, tani ndoshta termi gjinë një është fjale madhe, por me një uri shumë të mdha përsa i takon moshës, dhe vetëm 9 dhe 8 vjeqë. Po ta kalu stafetën ty unë tani, për pytje. Falenderoj shumë. Mund të përgjigjen të dy. Po, ndoshta fillimisht i drejtohemi Angelos, edhe pak si më i madh, 9 vjeç, pastaj edhe te motra 8 vjeç. Mua më kanë thënë që janë shumë të apasionuar pas historisë, pas gjeografisë, po edhe pas shkencave, fizikës. Po unë kam dëshirë të flasim pak për historinë. Për shembull të flasim pak nga historia e Shqipërisë. E di nga ju kush është kryeministri i parë i Shqipërisë? Po, unë. Kush është? Ka qenë Fanoli vetëm për 6 muaj. Kryeministri i parë? Po, vetëm për 6 muaj. Dhe pastaj ka qenë Ismail Qemali. Kështu thonë njerëzit. Kështu e kemë mësuar? Ka qenë Fanoli, vetëm për 6 muaj. Është e kundër ta. Po, në fakt, dëgjo bjetën, tani, Ismail Qemali në qëfar viti ka qenë kryeministër? Kur u ngrit flamuri? Dhe kur është ngritur flamuri? 28 nëndorë, 1912. Bravo. Po, Fanoli në cilin vit ka qenë? Që u bëhe dhe revolucioni? Se kam suar këtë. Akoma se kanë marrë programin studimor. Akoma se kanë marrë të pjesë e programin studimor. Se është në 24-ën. Po, në 24-ën. Në qeshorë të 24-ës, po. Kush është babaj i historisë? Si themelues apo dhe si babaj i historisë, logaritet filozofi dhe historiani i periudhës anti-greke, Herodoti. Po, përgjigje e saktë. Në përgjigje e saktë. Në pata mundësin pak të ti takoja në 5 minutë, edhe prindrit më thanë që janë të aftë për të njohur gjithë prezidentet Amerikës. Unë kam dashur shumë të mësoja këtë, qoftë edhe si adoleshente, se kam dalë dotë kur, dhe duat të testoj për të pjesëm, për shumë, kush është prezidenti i parë? George Washington. Po i dyti? John Adams. Po i treti? Thomas Jefferson. I katërt? James Madison. I pesti? James Monroe. Kush është Abraham Lincoln? Është prezidenti i 16. Me kullusht. E mbani mund kërë ndërtuar shpia e bardh? Po, 1792-shin dhe mbaroj 1800-ën. Ma, për i pyetje mua këta. E kishtë të freskët. Jo, kanë vërtet informacion nga historia. Për shumë, edhe në element që unë shpesher dhe mund t'i haroj në punën timet përdiqme. Për shumë, kur filloj lufta dytë botërore? 1939-ën. Bravo. Po,
Po lufta parë botërore se po ndërhyu ndani, lufta 1914-ën. Bravo. Bravo.